Presidenti Republikës Ilir Meta ju është përgjigjur rash për komenteve të kryeministrit Edi Rama dhe ambasadorit të BE-s në Shqipëri Luigi Soreka në vijim të deklaratave të djeshme për reformën e drejtësi dhe Euralius. Në një reagim për mediat, presidenti shkruan me ironi se nuk ndalon askënd të këndoj na fitoria në fitore, por edhe garantoj se do të vijoj përpjekjet për të ndaluar kapjen e drejtësisë. Kam vetëm një qëndrim për të dy. Presidenti i Republikës jo vetëm i ka bërë të gjitha përpjekjet e mundshme deri tani në mënyrë transparente, sistematike, të dokumentuar dhe informale, konstruktive gjithpërfshirëse, por edhe do të vazhdojë të bëjë çdo përpjekje për zbatimin kushtetues të reformës në drejtësi për të evituar vonesat, kolapsin, zbatimin e një anshëm e përçarës dhe kapjen e sistemit. Ndërkohë presidenti nuk ndalon askënd të këndojë nga fitoria në fitore, si në variantin solo, ashtu edhe në kor. Kreu i shtetit kritikoi një ditë më parë misionin Euralius në Shqipëri për shkeljet në zbatimin e reformës në drejtësi, dhe se për këtë shkak po vonohet funksionimi i gjykatës kushtetuese. Më tej, kryeministri Rama reagoi duke thënë se fal vetingut kushtetuesja sot është një dje bosh pa shejtanin brenda. Ndërkohë që ambasadori BE-s kundërshtoi Metën dhe sqaroi se reforma në drejtësi po zbatohet në përputhje të plotë me kushtetutën e Shqipërisë. Ndaj qëndrimit të sotëm të presidentit nga Salla e Kuvendit u përgjigj Taulant Balla. Vjen keq që Presidenti i Republikës e rëndit veten në krahun atyre që mendojnë që reforma në drejtësi nuk ka ecur ashtu siç duhet. Edhe pse nuk ka një partner sot Shqipërisë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vend anëtarë të BE-s që nuk vlerësojnë reformën në drejtësi. Apo për më keq se kaq që parlamenti sipas presidentit të Republikës nuk qega funksional. Po pse nuk qega funksional parlamenti? Sepse këtu nuk është Monika dhe është Ralfi?